Sot për shikuesit më të vegjël të Klan Kosovës, ne nga libraria Dugagjini, do ju njohim me Nikolasin e vogël, që na vije një rrëfim shumë interesant nga autori René Goscinny, në të cilin libër na sjell avanturat e tij, që rrëfehen në një seri të jashtëzakonshme të letërsisë franceze për fëmijë. Kjo seri ka gjithsej 14 libra, që janë të ilustruara nga Jean-Jacques Sempe, kurse deri më tani, 6 prej tyre janë përkthyer në gjuhën shqipe. Autori kësaj serie, René Goscinny, kishte lindur në Paris në vitin 1926, kurse kur ishte vetëm 2 vjeçar, ai u zhvendos për të jetuar në Buenos Aires të Argentinës së bashku me familjen e tij, kurse u rikthye në Francë në fillim të viteve të 50-ta, ku edhe filloi ta krijojë serinë aventurave të Nikolasit të vogël, e cila fillimisht ka qenë një seri komike botuar në revistë, kurse më pas autori ka shkruar aventurat e Asterixit, që jam shumë e sigurt që shumë prej nesh e njohin këtë seri të famshme, e cila pastaj është adaptuar edhe në film, që është një ndër veprat më të lexuara në mbar botën, e që është përkthyer në 107 gjuhë e dialekte të botës. Në secilin libër të serisë së Nikolasit të vogël janë disa tregime të shkurtëra, e të shkruara në një gjuhë fëminore, ku Nikolasi rrëfan jetën e tij me shokët e tij, ashtu siç Nikolasi është edhe e pritën botën që e rrethon. Kurse humori në këtë libër vjen nga keqkuptimi i Nikolasit ndaj sjelljes së të rriturve, e në të njëjtën kohë edhe të rriturit i keqkuptojnë sjelljet e tij dhe të shokëve të tij. Në këtë libër, Nikolasi i vogël, fëmijët do të gjejnë vetveten tek Nikolasi, ndërsa prindrit e tyre do të gjejnë tek ai fëmijët e tyre, ashtu si dhe kujtimet e tyre të fëmijërisë.